Avete un coso. Dal via per adesso. La vedo in cose, per ora al basso e la mia pedina. Sa di mbrie në një vjeturi, në ndores fizike, ka pashtërëtëtori ju, a vedo in cose, i cili me punën, jetën dhe veprën e tina, dhe mon ka kontribu për këtë diri që sa të agzojnë. Na jemi më njës gjithmonë familës, që dhe mas veprës dhe punës sa vedo in cose. Oshtë një shambull tipik se si duhet me tërku për vendin dhe për Abdhau. Abedini, qysh, në qëtërat e barat të ushtrinë shqiptarët Kosovës, i bashkangjitë të ushtrinë shqiptarët Kosovës, fshatin Mrasur, edhe ma gjerë fshatat dhe duke kontribu në profesionin e vetë që ka pas zanat. O shambull tipik me përfundimin e luftës ju ka këthy punës, veprës dhe familjes duke e rindërtu edhe Kosovën, edhe familjen të cilën e kalon bashkëshortet, dy një dhe dy vojza, që të uroj shumë shëndet edhe që të fmija të kësa jetës. Jeni kërënarë dhe punën jetën dhe veprës të flamurit. Por në kësha posë të shirë që të hapë e komandë flamurit, komandë të parë të abedinit, dy të fjallë në e thetë, e ju një kërënarë për jetën dhe veprën në abedinit. Familjes, para të dhe burrë, para veteranëve të arsimit, flasësh. Edhe është fështirë kur ketë bashkë me një njëri si Abedin Gashi. Pre historikën foli, komandant Miloku, unë për shoba si nërejë që atje edhe veterani arsimit është, lidhet e para ishën përmes basi të rejqë, edhe Abedini u të regu i gatshëm edhe me hapjen me funksionimin e në fillim qëshurit të njësis hekurin në Mrasur, Abedini ishte ajë që në dhamu. Abedini ka qenë një njëri i mirë, ka qenë një shqiptari i mirë, ka qenë një adedashës. Fjallët janë dvarfëra, po kujtimi për ta do tjeti përjeqëm të gjitha ta që i kanë gjuhtë Abedini Kaqë. Ka qenë burë fjallë pak, po punëtori madhë, a dhe dashës. Unë nuk du të zhatë, ma shumë, kujtimi për të rënoftë për jetë, lafdi, përvepën edhe jetën e Abedini. A të shërë dikush për familjës? Dhe të pesëmore të tonë. Si që ta më dhe shumë, pajmë dhe që. Pajmë dhe rrit, ju të lini krenorë në vepër në punë të Abedinit, që ofë gjithë për në shime, përvetore atë tjerë, lafdi jetës e vepër, Abedinit, që të të rame, që të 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 të